nuk e di sa për jush ju ka psikopatia, ngrini në orët e të gjysë të darkës si puna ime, ndosni të bëni ndrimin edhe dollapit. Se po shikoja pak bikun edhe thash s'po bëj asgjë, nga biku s'po fitoj gjë, edhe thash po ngrihem të bëj të paktën ndrimin e dollapit, duke qenë se kur të vi nga Gjermania do jetë korrik, edhe do jetë vap, edhe të kem dollapin sistemuar. Thash po nisë edhe një vlog, se kam mundësi, se kam menduar që ti je më aktive. Do të thonë kur kam mundësi të postoj 2 video në javë, dhe kur s'kam mundësi një video. Ta kuptoni. Po kjo Miza, këto ditë për mua nuk kanë kaluar ka shumë bukur. Nuk e di pse, po i thoja dhe mami që parë që kam në kokën time një depresion. Ndërkohë që çdo gjë është shumë mirë, gjërat kryesore janë okay, duke sikur s'kam asgjë në tërësi, sikur s'po bëj asgjë me jetën time. Sikur po më ikën koha kot. Pavarësisht se në Instagram kam qenë goxha aktive dhe kam marrë një feedback goxha pozitiv. Po ndërkohë dua t'ju tregoj pak çfarë më ndodhi tani. Shumë problemi i madh. Ky tripodi im është sakatuar, më është thyer, edhe unë mundova me gjithë ta rregulloja, edhe u rregullua, edhe tani theva këtë padashje, do me thënë kjo lëvizë dhe nuk më banë telefoni dhe telefoni më rëshket. Ta kuptoni do me thënë si po kalojnë këto ditë për mua. Nuk i di, mbase e kam këtë gjë se po kuptoj që po ikin ditët edhe shumë shpejt do iki prapë në Gjermani. Nuk e di, me shumë mundësi po, por duhet të jemi pozitiv, pozitive. Ndërkohë situata është kështu, i zbrita të gjitha rrobat e verës, edhe pash që kisha këtë këtu me shumë çanta, që nuk e dija që ekzistonin. Që lumturia ime kur gjej gjëra në garderobën time që nuk i mbaj mend, është njësoj si kur sapo i kam bler, do i shoh një nga një me radhë tani, e të shikoj çfarë të mbaj edhe çfarë të jap kushurirës. I get this feeling, I wanna run away. Hit the highway and never look back. I wanna watch it fade away in the rearview mirror. Won't get lost cause I've been really off track. Lately been running. Mëngjes nga dita tjetër. Kuptova që nuk kam bërë një hyrje për këtë video, kështu që mirë se erdhët në videon time të radhës. Shumë një nga afër e di shumë mirë se sa problematike kam pasur. Edhe kam, vazhdoj ta kem, akoma lëkurën e fytyrës time. Po, dua t'u tregoj pak tani që të gjitha këtu janë shenja që po largohen avash avash, po zbehen avash avash. Produkti që kam përdorur janë gjitha produktet nga Lesandi, Larsin, Serumin, edhe Scrubin dhe një Body Mist. Këto janë të dy produktet që po ma sjellin lëkurën e fytyrës time në regull. Por, po më mbaron kjo serumi, duhet të bëj furnizimet para se të nisem për në Gjermani. Kush nuk i mbaroi rrobat dje? Unë, që do më duhet të merrem tërë ditën sot. Hej, veshe! Ska pil sot dhe do mëraj në ardhe mua. Bo, bo, hajde shpejt hape gojën. Do mëraj mua ishe, sot se si ave. Po se ti gjagji që kjo është majmun, nuk ha dhe nuk pi. Hë? Jo vetëm bukë thatë, ka pa ua zëmër. Edhe sot. Ja ta një po hau. Ha, hape gojën? Që ta shikoj babi që cuni po ha. Edhe supën. Ha pe gojnë? Bravo! Robat një barova me lezet. Kisha Noelin që më mbante me mua bete dhe i ku ora shumë shpejt. Tani ta ushqej me ta qojmë edhe në gjumë. Do flesh gjumë sot? Do qos ti! Dhe kështu. Kjo do jetë dreka dhe më pasitja ime. Po, në ku të shtrijem? Po panorama, të sjet. Po si ti e që një i kemi një soj, gri unë, gri dhe ti. Edhe bluzë e bardhë unë, bluzë e bardhë dhe ti. Të bëjmë një soj.
Më shpejt më zuri mua gjumi se sa Noeli, po fjeta dhe un pak një orë diçka kështu. U leva siç më shikoni, se do xhiroj një reel për Instagram Get Ready With Me, prandaj të më shkoni dhe të më ndiqni edhe në Instagram, do e lë emrin këtu poshtë, keni dhe linkun në description, po gjithashtu, nuk u leva vetëm për video, por edhe sepse do dal me mamin dhe babin. Reelin e mbarova, u bëra edhe gati, dhe kjo është veshja ime përfundimtare, që do dal. Do me thënë ti thua që këtë këngën e Majës ma ke mësuar ti kur isha unë e vogël. Interesante. Mirë mëngjes nga dita tjetër e vlogut, nga dita e dytë e plot e vlogut. Jam bërë gati, se do nisem për Tiranë sot, ora është 10:30, po fugonin e kam në një orë 11:30. U bëra gati pak shpejt, se mendoja që do nisesha më shpejt, që të arrija më shpejt. Po, fugoni që i ki gjithmonë, është në orën 11:30. Si çdo shqiptar i mundshëm që vinë në Shqipëri, e që jeton jashtë, do me thënë, po bëj dhe unë këto kontrolet, si që bëra thonjt, analiza, gjyra tira, do vete për kontrol për dhëmbët. Do thonë ju, nisë është ti nga Vlora në Tiran për kontrol për dhëmbët, po nisëm sepse në Tiran kam kushuririn që ka klinikën e vetë, edhe kështu, dhe shkojmë atje. Plus edhe dua të blej një palë atlete, që do mi blej mami dhurat këtu e një muaj para se kam ditë lindjen, po nuk do festoj ditë lindje andej, parë se mbush 20 vjeç, se jam vetëm me vllajën, kështu që qa ditë lindje mund të festojmë dy veta. Do ham një drek si që ham ditë për ditë, edhe kaq. Kjo është edhe veshja ime për sot, një krop me të shkurtra, një këmish të bardhë, një xhup jeans, pantallona bezh dhe atlete të bardha. Edhe nuk po më besohet që po kem vap edhe me këto. Nëse këtu në Shqipëri gjë normale është, po nuk më besohet që do ikë në Gjermani dhe do vesh xhupin prap. Që ta kuptoni do me thënë se si zgjohe mund qdo mëngjes dhe nga qa zgjohe mund qdo mëngjes. Pëni, ja, po punojme. Përshëndeteni çik vlogun tim, thuaj përshëndetje vlogu i Paulës. Përshëndetje. Vlogu i Paulës. Every day I want your touch and every way I can't give it up. Anything just to feel the rush. This just ain't enough. Çfarë ke fashion boy çfarë? Kemi. Shumë vapë këtu në Tiranë. Shikoma një nasin aty me të shkurtra. Ti Kevi, zdoj përshëndesë të shblokun tim? Jo. Mirë, Kevi është djali halët. Kemi ngell jashtë do me thënë se kanë arruar që e si brënda. Uff, qa vapë. Më në fund, më në fund. U bëm gati se do ikim të hamë se e në griguria. Bosto do kthej i prap për andej, nuk ka lënë të fare kthej, do jetë. Mua vetë urbane do më thënë. Edhe unë që. E kusho do të rreqësh lek të çmendur? Jemi mbledhur të gjithë të shtëpia e Roelios edhe Kevit, se do me thënë në thjesht në të katërt. Kë këndi këtu për t'ju treguar se qa kemi blerë sot gjatë gjithë ditës. Në fillim blem një ujnjër, se s'kishin ujnë a tha zorë, edhe ta heshim të të qëpër. Dhe të blenim një frigorifer, se kanë zirë jashtë. O, zupi manga që janë, jetojnë vetëm quna, edhe kishin lënë atë ngrirje si për palarë, edhe një mish atje ishte prishur edhe ishte shkrir, aku di unë kështë dhe nërë, kështë marrë të shpja erë edhe qa kam bërë këta në fund që të lajë frigoriferin e kam zirë jashtë.
Tani, kam bler tek euro një shi këto stikerat që më pëlqin shumë, mos bë zhurmë me qeska sepse më bezdis në video. Kam bler këto që janë për ëmbëlsira. Edhe kemi bler tek euro një shi tjetër, 6 nga këto pjatancat e bardha. Edhe ishin ishin me ofertë 1+1 1600 lekë, edhe super. Mami im vdes për këto gjërat e shtëpisë. Kemi bler të tjera dhe disa snack për t'i ngrënë në darë. Do ngopim barkun dhe ujë me vitamina i thallë që nuk mungon asnjë. Leva këto atletet nga gjitha ato modelet që ju tregova. Edhe për këto isha nisur në fakt, nuk e di pse provova edhe disa të tjera. Edhe këto mora. Tani, bëra dhe disa shërbime telefonit, i bleva dy kovera, njëri nja kam vendosur, tjetri është ky këtu, edhe i cova edhe te kamerat ato me gurë te kamerat. Do lëm videon aty që ta shohim. Edhe diku këtu them që ta mbyll këtë video, nuk besoj se ka dalë një vlog i gjatë, por një vlog i lezetshëm, faleminderit shumë që më ndoqët, edhe mos harroni të më bëni një like, një koment dhe një subscribe, sepse më ndihmon shumë që kjo video të sugjerohet edhe në njerëz të tjerë që përdorin YouTube-in, edhe nëse më bëni dhe një share në Instagram, më ndihmoni akoma më shumë. Shihemi te videoja e radhës, paçim!